përqendruar në çështjet e cilat konsiderohen të nxehta, sikurse është rihapja e Gërdecit për shembull. Ne kemi mësuar vetëm një ditë më parë se është caktuar relatori në gjykatën e lartë që do të ketë në dorë fatin e Fatmir Mediut dhe jo vetëm, sepse nuk është pra vetëm zoti Mediu. U cilësua si rihapja e një ngjarje të bujshme për hir të vërtetës dhe tashmë të shohim se çfarë do të thotë kjo, çfarë do të thotë pra e gjithë kjo fazë dhe kush është Ilir Panda, i cili është relatori. Do të lidhem me kolegun Arsen Rusta, nisim fillimisht me këtë çështje sepse ka të tjerë. Arsen, përshëndes. Ish ministri i drejtësisë në qeverinë socialiste të vitit 98-99, por gjithashtu dhe ish antari i KLD-s nga vitit 2003-2007, sot gjyqtari i lartë, zoti Ilir Panda, është antari i gjykatës lartë, i cili është caktuar relatori i çështjes apo kërkesës së prokurorisë së posaçme, prokurorit Kredian Brau, për të rigjykuar dosjen Gërdeci për sa i përket vetëm një subjekti të hetuar ndër ato vite, por ishte ministri i mbrojtjes zotin Fatmir Mediu. Ilir Panda së bashku me një trup gjykuese do të shprehen me një vendim, por së pari ata do duhet të shqyrtojnë këtë kërkesë dhe të caktojnë një datë gjyqi. Edhe pse pritet me mjaft interes të paktën juristët, të cilët ne kemi kontaktuar përgjatë këtyre ditëve që nga momenti i bërjes publike të kërkesës prokurorisë përgjithshme, prokurorisë kundër krimit të korrupsionit, prokurorit Kredian Brau, ata shprehen se probabiliteti më i madh është që gjykata e lartë të shpallë mos kompetencën, pasi nuk është më ajo gjykatë kompetente për gjykuar ish funksionar të lartë përfshi dhe ish ministra, por është prokuroria e posaçme dhe gjykata e posaçme kundër krimit të korrupsionit dhe çështja të rivisë sërish në gjykatën e posaçme. Mbetet për të parë nëse do të jetë ky vendim pra me mos kompetencë, do të jetë lënia në fuqi e pushimit që është vendosur më herët, apo do të jetë një rigjykimi i çështjes Gërdecit. Paktën sipas kodit procedurës, gjykata e lartë ka të pamundur të jetë gjykatë kompetente për shkak se kemi patur mjaft ndryshime ligjore dhe gjykata e posaçme kundër krimit të korrupsionit është kompetencë për gjykuar ish ministrin Mediu, por gjithsesi do duhet së pari vendimi i gjykatës lartë. Tashmë ajo çka është e rëndësishme është se kemi një zhvillim pas kërkesës së bërë më 5 mars më 5 maj 2021 nga prokuroria e posaçme, tashmë është caktuar relatori, ish ministri i drejtësisë, ish antari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë të atyre viteve, antari i shkollës magjistraturës, por e një gjyqtar karriere gjykatës në gjykatën e lartë i zgjedhur prej një vite më parë, aty ku plotësuat paktën fillimisht me 3 gjyqtar gjykata e lartë mes tyre dhe Ilir Panda, Ervin Pupe dhe Sokol Sadushi. Tani çfarë do thotë kjo fazë në cilën ne kemi hyrë? Pasi dekadë rivjen në vëmendjen tonë, betejat vijojnë për familjarët, ne kemi parë në shumë dimensione edhe për te i kufive, por gjithashtu edhe kërkesat për ta risjell, dhe çfarë do të presim? Në fakt, caktimi i relatorit është një pjesë e rëndësishme, çka do thotë që kërkesa nuk mbetet më në sekretari apo në protokollin e administratës gjykatës lartë, po i kalohet në zyrë gjyqtarit dhe është ky gjyqtar, ky relator i cili duhet përgatis materialet e për kolegët e tij, duhet caktoj një datë gjykimi dhe më pas të ketë një mbledhje, ndoshta në dhomë këshillimin, ndoshta në seancë publike dhe aty do të ketë një vendimarrje dhe kjo është arsye pse është e rëndësishme edhe për të bërë publik edhe ky raportim, por edhe personi zgjedhur në fakt nëpërmjet shortit është një gjyqtar karriere. Do të ketë apo jo kontestim me emri i tij, do të kontestohet apo jo nga palët, mbetet për të parë, por nga ana tjetër avokati i cili ka përfaqësuar ish ministrin Fatmir Mediu përgjatë atyre viteve në procesin mbajtur në gjykatën e lartë Ardian Visha shprehet se nuk ka asnjë shans që të ketë një rigjykim pasi ka një vendim tashmë dhe gjykata e lartë të shprehu me një vendim. Por nga ana tjetër ka dhe palë të tjera edhe në rrethin e juristëve të cilët shprehen se nuk ka asnjë pengesë ligjore ku gjykata e lartë mund të urdhërojë gjykatën e posaçme kundër krimit e korrupsionit ta gjykojë këtë çështje, e cila paktën sipas prokurorit Brau dhe ish kolegëve të tij atyre viteve dhe Sokol Stojani, i cili sot është drejtues i dekriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme, edhe pse u bë një gjyq, provat dhe faktet e tyre, por e kërkesa për gjykim e prokurorisë nuk u mora asnjëherë parasysh, por u pushua me argumentin se ish ministri Mediu gëzonte imunitetin e deputetit, pra parlamentarit, edhe në ato vite kushtetuta kërkonte një autorizim nga parlamenti për të hequr imunitetin dhe për ta marrë të panderur. Por nga ana tjetër, është pikërisht kjo kërkesë e cila spak thotë se duhet merret parasysh për shkak se nuk ka më imunitet ish ministri Mediu dhe nuk ka asnjë pengesë ligjore. Mbetet për të parë me interes tashmë kur do të jetë seanca dhe ta ndjekim atë seancë se cila do të jetë vendimarrja e gjykatës së lartë dhe kolegjit penal.
E kuptoj. Ndërkohë ne kemi cilësuar si një ngjarje e cila lidhet me zotin Mediu, por ka dhe të tjerë persona të cilët janë pjesë e kësaj skeme. Jemi live, zoti Visha, vetëm një pyetje, jemi live. Jo, jemi live. Jo, të vërtetë. Jo, meqense rastise. Meqense rastise. Është caktuar relatori për dosjen Gërdeci nga kamera. S'kam asnjë koment. Mund të hapet ai gjykim? S'kam asnjë koment. Keni qenë avokat? Ishim rastisht në transmetim, por teksa flisnim që ky ishte një qëndrim i zotit Visha, e pyetëm nëse kishte një koment, nuk kishte një koment për sa i përket rëqeljes apo jo të këtij gjykimi, ndoshta do të jetë sërish zoti Visha, avokati Fatmir Mediu apo dikush tjetër, por të paktën jashtë kamerave është shprehur se nuk ka asnjë shans për t'u hapur. Nga ana tjetër, mbetet për t'u parë nëse kjo kërkesë mund të rriçel pas më shumë se sa një dekade dosjen Gërdeci, por nga ana tjetër, siç ka deklaruar edhe avokati i mbrojtës i familjes apo i interesave të familjarëve, kjo çështje tashmë është në gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit, dhe aty ky proces do duhet të ketë edhe një vendimarrje për sa i përket faturës ekonomike.